Elgiti dhe Donaldi shok të ngushtë. Si është marrëdhënia e Klea Hutës dhe Bora Zemanit? Klea Huta ka qenë ftuar e ditës së sotme në Wake Up në një bisedë. Moderatori është ngacmuar në lidhje me ngjashmërinë që shpesh është komentuar me Bora Zemanin. E pyetur nga moderatori se si ka ndodhur që të ngatrojnë ndonjëherë kolegët e saj, Klea u shprese dhe ka patur raste. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke qenë se Elgit Doda, bashkëshorti Kleas, është shok i ngushtë i Donaldit, partnerin e Bora Zemanit, Huta nuk ishte se si të shpëtonte dhe pyetis nëse shkak i partnerëve të saj, ajo dhe Bora gëzojnë sot një misi. Mirë po Klea ishte shumë e prerë kur u shpreh se ndonse njihet prej vitesh me Zemanin, nuk ka një marrëdhënie shoqërore me të. Unë njihem herët me Borën, që shumë herët, dhe vazhdon të jetë i njëjti raport. Ne nuk para dalim, çunat Elgit dhe Donaldi janë ata që e kanë shoqërinë në shprehur ajo ndër të tjera. Më herët në një intervistë, Klea ka treguar edhe marrëdhënien e saj me familjen, por gjithsesi ajo ka treguar se mëmësia është profesioni më i bukur në jetën e saj. Thank you.